Mjeku Tritan Shehu, njëherë asnjë deputet i Partisë Demokratike, denoncoi publikisht se prej një muaji kardiokirurgjia në QSUT është e bllokuar. Sipas tij, në këtë repart mungojnë materialet për operacione në zemër, siç janë oksigjenatorët, por gjithashtu, thekson Shehu, mungojnë edhe medikamenta. Dhe ajo sasi shumë e vogël oksigjenatorësh e ruajtur nga shërbimi nuk siguron dot as nevojat e plota të urgjencës mjekësore, jo me ato të një aktiviteti normal, as një rimbursim nga shteti dhe për këtë situatë anormale të krijuar nga mos funksionimi institucioneve shtetërore. Report Televizion u interesua zyrtarisht për një qendrë spitalore universitare Nën Tereza, ku në përgjigje nuk pranohet që operacionet të jenë bllokuar. QSUT është përgjigjur çdo emergjence dhe ka garantuar vazhdimsinë e ndërhyrjeve kardiokirurgjikale sipas përcaktimeve mjekësore. QSUT nuk pranon në mënyrë indirekte se nuk ka materiale mjekësore, por thotë se i ka fondet për të vijuar blerjen dhe se zgjidhja e afërt është në dorë të afateve që merr tenderi. QSUT ka në dispozicion fondin e nevojshëm dhe është në procedura për vijimin e procesit të furnizimit me materialet mjekësore sipas procedurave të prokurimit publik në zbatim të legjislacionit në fuqi. Report Televizion intervistoi dhe familjar pranë shërbimit të kardiokirurgjisë, të cilët thanë se kanë të afërm të tyre që aktualisht janë duke kryer operacione si raste emergjente. Ka pasur nevoj për ndërhyrje, operacion? Është bërë operacion. Është bërë? Kur është bërë operacion? Tash sa doli. Por disa u bua operim rasti rënd. Të tjerë pacient tregohen mosbesues ndaj reagimit të QSUT-s dhe thosë se shteti duhet të marrë masa të mirënjohshme për sigurimin e këtyre materialeve mjekësore, pasi kostoja e këtij shërbimi në privat është e papërballueshme. Ty thyrimisht do drejtohesh tek privati. Por pamarsi se edhe shteti duhet bëhe punën e ti, pasi ka njerëz që nuk kanë mundësi që të drejtohen tek privati. Mesatarisht në shërbimin e kardiokirurgjisë kryhen 4 operacione në ditë.